Teksa Greqia feston ditën e pavarësisë së saj, urimeve politike u është bashkuar edhe kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla. Për këtë ditë të shënuar për shtetin e popullin helen, kryeparlamentarja i ka drejtuar një letër homologut të saj, Konstantinos Tasulas. Në letërën në fjalë krahas urimeve, Nikolla shkruan se mes Shqipërisë dhe Greqisë vijojnë lidhjet e forta historike e njerëzore, fqinjësia e mirë, partneriteti e marrëdhëniet e shkëlqyera politike, investimet dhe bashkëpunimi gjerë e intensiv ekonomik, tregtar, arsimore e kulturor, bashkëpunimi në forumet e organizatat ndërkombëtare dhe nismat e rajonale për mbrojtjen e sigurisë të paqes. Po ashtu, Nikolla thekson se Greqia ka mirënjohjen tonë për mbështetjen e vendosur të integrimit europian të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor, integrimin e emigrantëve shqiptarë në ekonominë, sistemin e mirëqenies dhe shoqërinë greke, nxitjen e kontributit të tyre dhe të minoritetit grek në Shqipëri, si ura miqësie mes dy vendeve. Po ashtu Nikolla shprehet se dy kuvendet do të vijojnë të nxisin bashkëpunimin mes dy vendeve.